Opinioni i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë për Kosovën ishte një ndër ngjarjet më të rëndësishme pas shpalljes së pavarësisë, por institucionet vendore nuk arritën ta shfrytëzonin sa duhet këtë ngjarje për ndërkombëtarizimin e shtetit. Kështu u tha në Akademinë e Shkencave dhe të Arteve të Kosovës në promovimin e librit lidhur me këtë gjykatë. Akademia Shkencave dhe Arteve e Kosovës promovoi botimin Gjykatën ndërkombëtare e drejtësisë për Kosovën. Në këtë botim janë përfshirë dokumente dhe aktet ligjore të opinionit të GND-s rreth shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Votimi që ne sot kemi promovuar në akademi përmban të gjitha dokumentat e GND-s dhe ato duhet të jenë pjesë të historisë kushtetuese të Kosovës. Nikosisht duhet përdoren nga shteti i Kosovës për një diplomaci aktive, për një lovim të fuqishëm të Kombet e Bashkuame, sidomos të shtetet mosnjose. Fatkeqësisht, ky opinion nuk ka shfrytzuar sa duhet nga institucionet e Kosovës. Ky botim është i rëndësishëm për studentët, studiusit e drejtësisë, por edhe për institucionet, sepse për herë të parë botohet në gjuhën shqipe. Interpretimi që ka bërë Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë rezolutës 1244 është i një rëndësie të veçantë. Përdorimi dhe shfrytëzimi i duhur i interpretimit të rezolutës 1244 nga Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë do t'i mundësoj Kosovës hapjen e dyerve për t'ju bashkuar organizatave ndërkombëtare. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë me 22 korrik të 2010-s shpalli opinionin këshilldhënës lidhur me ligjshmërinë e shpalljes së pavarësisë së Kosovës në vitin 2008. Opinion i cili deklaron se shpallja e pavarësisë së Kosovës më 17 shkurt të vitit 2008 nuk e ka shkelur të drejtën ndërkombëtare.